Të moshuar prindër me fëmijë dhe të sëmurë që presin në radhë. Kjo është panorama thuajse çdo ditë në dyert e Poliklinikës së Shkodrës, ku qytetarët janë të detyruar të presin me orë të tëra për të kryer konsulta dhe vizitat me mjekët specialist. Mungesa e një sistemi elektronik po kthehet në një sfidë më vete për çdo që i drejtohet Poliklinikës, pasi radhët e gjata bëhen në jo pak raste shkaktare të debateve dhe përplasjeve mes vetë qytetarëve. Madje një rast i tillë u bë burimi një ngjarje të rëndë pak javë më parë, ku Lluna përfundoi në plagosje. Vetë qytetarët kërkojnë marrje të masave, pasi vendosja e sistemit elektronik me numra dhe një sistem referimi më i koordinuar do të shmangte pritjet e gjata që për të sëmurë dhe të moshuarit bën edhe më të vështira në këto ditë me temperatura përveluese. Kishën natë, thorim 4 muaj, është. Se di, letën e kam marrë poshtë, po nuk ka asë një lloj rradhet. Ishëm detë. Pyesëm për radhës për zatë. Këta bën qatë dorëve. Shazoj se di, unë e para gjeta radhën. Po tjetër që po nuk i di ku janë numrat. Unë e kam marrë qysh për dje. Kush është i zoti? Asgjë tjetër. Kjo pamje është e përditshme dhe po kthehet në shqetësim edhe për vetë mjekët specialist, që jashtë kamerave thotë se situatat e tilla ndikojnë edhe tek shërbimi që këta të fundit japin.